Ba trade me mu. Bicikletera me Secret Lucky Block. Së dëj, a me ba. Shqipe, kum hi në backroom se kum gjetë një Secret Lucky Block. Hajde ta shoh mi ta marrmi. Së di ka erdha. Që kënaj ka kam nuk këtë. Prit me lam pak, hajde me shku, me shku. Do të më gjej të udhën, shqipe, ka kina ardhë. S'do të më na zonë, shqipe, semi se na mytë, shqipe. Hajde, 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 hajde. Ikëm, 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 ikëm. E, dalja, shqipe. Prit. U, e morëm. Tash ki ka mu spawn, shqipe, prit mos ka hina një këtu në server. E prit në me u ba spawn edhe e marrmi. Kështu që, shqipe, s'pa ta zvak me ju përshëndet, që përshëndet, shqipe, dhe mirë se erdhët në një video e re. Jena këthy, shqipe, me Steal a Brainrot, është update, shqipe. Ala s'ka nis update, update nis edhe nis një orë, shqipe, po ne kena hi pak me marrë në Secret Lucky Block këtu. Që kjo është i pari që kena marrë dhe një dy i morëm parzit një dy Lucky Block këtu. I kena marrë një dy, se di çfarë janë Lucky Block admin, shqipe. A mujna me marrë qëto me hip nalt, shqipe. Me hip nalt se s'ka ina një me ne e marrë. Me hip qëto nalt edhe e hapi masane. Qëto. Ta shes qëto, nuk di ka hip ki këtu nalt. E shitëm këto, shqipe, edhe besoj se shimi mbas një ore. One hour later. Hajde, shqipe, jena këtu. U kam ba një saat, mbas një ore jena këtu. U pas ka ba ready ki Secret Lucky Block. Ja hapim, hajde. Hajde, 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 hajde. Po të të spoti, shqipe. 3.7 milion. Hajde, e lam të qëtu se nuk është i fort, po. Shkojmë t'i hap në qëtu qëtu po, shqipe. Hajde, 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 hajde. Hajde, hajde me hap. 200 me. Hajde, shqipe. Ta shoh me a është, a ka me kan admin abuse update i mirë ki, shqipe. Mirë s'është e unë, shqipe, as një këtu në server. Shqipe, nëse keni ju naj server, shkruani në koment me email me ju se s'kam server, shqipe, këtu. S'kam server privat, nëse keni naj njani m'bani ADD. Lujna bashkë, shqipe, në server. Se s'kam server, shqipe, nërë për nërë s'kam Robuxa. Se di çfarë me ba tash, hajde me prit pak, shqipe, derisa del në një. Kum hej, shqipe, këtu të backroom si e kum gjet një Secret Lucky Block. Hajde, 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 ku e semi? Ku e semi? Do të më ik ma shpejt, hajde, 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 hajde. Ec, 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 ec. Ec, ec. Hajde. Hajde, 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 hajde. Mirë është, mirë është, mirë është. Oh, mirë. Secret Lucky Block Gold, shqipe. Ama 30 minuta për me e hap. O, më pas ka hap baza. S'kam kur gjanë, shqipe, këtu në bazë, s'ka lidhje. Ta marrë për më që këtë Secret Lucky Blockin. Hajde, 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 hajde. A dol? Hala s'pas ka dol, shqipe. A, që Secret Lucky Block, shqipe. Së di a mundët mira naj mutation. Me lam pak, shqipe, me kalu qënej. Shqipe, shkoni në koment nëse doni më shumë video me Steal a Brainrot. Se s'kum lujt shumë, shqipe, s'kum lujt shumë me këtë Steal a Brainrotin. Nëse e pëlqen ju këtë video, shqipe, si callin update du më keni, shqipe. Nëse muj luj me Steal a Brainrot ose hi vjeth në public server nëjse. Jo, shkruani ju në koment nëse doni këto video me ba pjesa, ma shumë pjesë me Steal a Brainrot, shkruani në koment, shqipe. E shoh, shqipe, nëse ju pëlqen juve kjo lojë, unë bëj ma shumë, shqipe. Kështu që me qu që këta nalt, me qu nalt, ma zor për më na e vjethu nalt, shqipe. Kena këtu dhe po të spotin, s'është i fort, 3 milion, po ma e lam që ato nuk po e shes. Ta shumë mos është spawn nëse. Shqipe, e ka ba spawn bazën Semi. Ta shoh mi çfarë ka te baza Samit shpe këtu. Lucky Block ka. Lucky Block ka. Prit, mos ka nalt në Lucky Block më të mirë shpe. Ac, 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 nalt, nalt, nalt. Sa s'ka up shpe kjo baza? Oh. Ja. Oh, Lucky Block admin shpe. Ta marrë qëta. Të kthejnë atë e baza këtu. A mujna prej qëtu me lan? Jo. Ajde qëtu. Ajde me lan. Ajde nalt me shku prap shpe. Mi marrë krejt shpe, se nuk i dihet fatit shpe. Prit ta marrë që këtë goldin ma mirë. Ajde, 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 ajde. Ac, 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 ac. E marrë qëta goldin. Ajde prap. Oh, diamant shpe. Të marrë mi dhe qëta. Ajde, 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 ajde. Besoj se janë të mirë shpe këto Lucky Blockat, kena hap. Videot e kalume. Moti s'kam ba, po kena hap. Na ka ra një i fort, po ma kam vjetë shpe. Hajde. Me i marrë krejt shpe, me i qu të baza. Hajde, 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 hajde. Lucky Blocki sekreti edhe 23 minuta është u ba. Hajde, hajde, hajde. S'pas ka ma poshtë Lucky Blocka. Të i bëna qëtu nalt. Ta marrë dhe qëta, sa s'ka u baza këta. Ah, bani teleport. Pas ka u shpe nuk. Po u i baza. Hajde me jap shpe Lucky Blocka, të hap me qëta nërë të parin këtu. Hajde, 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 inshallah këna fat. Ja, shpe 100.000 për sekund. Hajde këtë taco blocking këtu. Qa, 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 hajde, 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 hajde. Pra brejnët gatë, shpe s'po është urana një i fort. Hajde ma shpejt, hajde, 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 hajde. Hajde t'japë këtë pra një endi se s'pas ka kur gjasë. Ja, shpe. Me i shit se s'ka. Hajde. S'ka na fat shpe, duhet me pat fat për me të ra nëjsa një mirë. Hajde. Ta msheli bazën. Po s'pam prap bazën ki Semi shpe. Inshallah kena fat ma shumë që këtë radhë. Nalt, grajpos me dosi. Tjetër s'pas ka bëse se i marrë mi vetëm qëta. Ti marrë ma shpejt këtë radhë shpe se s'patëm vakt. Mi marrë krejt. Kështu që duhet mu gut. Prit me marrë qëta shpe se na duhet për rebirth. Hajde, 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 hajde. Ta marrë që këtë takon këtu goldish. Sa është lucky teta, ma shumë nuk e di. Ujna me bari rebirth shpe. U. Po hap mi alak si sen edhe masanej e bëjmë rebirthin shpe. Ku shok i boni? Hajde shpe me pranu. Pa pranojna. Se shqiptar më duket është. S'jam i fort unë shpe si dotet me ma dhanë. Hajde të shket me ja pranu. Hajde me shku me marrë nëse shpe. S'pas ka ma Lucky Blocka këtu po shpe. Hajde nalt, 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 nalt. Hajde me shku me qu ma shpejt te baza jon. Qa, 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 sa nuk më ka ra këna një. Me millë shket bazën se nuk i dihet shpe. Një na një këtu. Ah, hupi baza shpe. Hajde, apo del najse. Jo, shpajt mi apë shtë Lucky Block atë tërsa. Sa kena kohë qëtu. Hajde, inshallah po kena fat, hajde, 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 hajde. Kur gja e fort. Ja. Ja, shpe. Kena ala s'pas mi ma. A, na me prit për me na dhënë në mos po bon spawn në Lucky Block këtu. Shqipe, shki ka i me ba trade me mu. Bicikleter a me Secret Lucky Block. Së dëj, a me ba unë shpe. Po e ba unë, apo shpe, ku a dëj. A që ati se s'kena kur një të fort. E morëm shpe. Aty nalt e kena. Hajde mi marrë qëtu parët. I morëm. Tash me prit për me ba shpe. Mirë është shpe 40 milion kena marrë brainrot. Shumë i fort është, po s'duhet me lanë shpe të ki account, me qu të një account tjetër. Mos po na e vjedhin shpe. Hajde shpe, e ka spawn Bowsën Sammy prap shpe, hajde me shku. Ta shohim çfarë mujna me marr. A ka ba ndaj secret lucky block spawn. Jo, s'pas ka secret lucky block. Pas ka do lucky block atje shpe. I marrë mi që ato i hap mi. Hajde, hajde, hajde. Hajde. Hajde me marrë qëto lucky blockin. Gold, qëto, hajde, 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 nalta ka në një të mirë. Jo, hajde, hajde, hajde. Shpe do të me ekë qëta lucky blockin këtë si bjen. Këtë brainrotin që e morëm shpe. Do të me ekë për këtu. Mos po inë në një e po e vjedh shpe. Nalt mos ka në një ma të mirë. Po e marrë qëto goldin, hajde. Hajde, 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 ikim, ikim, ikim shpe. Sa nuk ka u baza shpe baza Samit. Mi marrë. Hajde, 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 hajde. Shkojmë, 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 shkojmë. Sot janë sa na kanë bëjt këto. Ta marrë edhe qëta gold është. E bajna shpe. I hap na masanej. Mbase hup kjo baza këtu e Samit. I hap na këto lucky blockot edhe e shoh me çfarë na vjen. Mos po bon spawn nëjse. Hajde, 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 hajde. Hajde me marrë dhe qëto sa s'ka up shpe. Hajde ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt. Me lanë qëto. Hupi baza, hajde mi hap tash. Edhe i kena nuk e di 4 spina, që atë i shqipe i kena 4 spina mi ba. I kena 4 spina. Të aj spini. Ta shof me çfarë na vjen. Hajde këtu apo na vjen ndaj se. Kur gjë më mirë. Hajde me shku me ba spinin. 3 spina i kena shpe. Hajde. 200.000 pare këtu posh. Hajde fast spin për bajna. 1 milion. Ah, kur gjë shpe. Nuk e di, s'po ban spawn me sa të mirë. Hajde shpe ka ba spawn prap bazën Semi. Edhe nuk e di ta shoh çfarë ka këtu. Inshallah ka ba spawn me se ma të mirë këtë radhë. O, Blood Rot, nuk e di çfarë është kjo. Hajde me marrë qëta. Edhe me fut qëto edhe me shku ma shpejt sa se ka u bazën. Sa se ka hek shpe. Aaaa. S'po më le me shku shpe. Hajde, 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 hajde. Ec, ec, ec. Hajde me i nalt. A ka në se të mirë këtu. Qëta me marrë se ma mirë 300 milion është. Hajde, hajde, hajde. Hajde ma shpejt. Hajde, hajde, hajde. Sa dhe i di, këna marrë ti lucky blocka. Njani është shpe blood rot ma i mirë është se këto tjertë. E shof mi çfarë ka me nara. Sa po e hup e hek bazën ki Semi ne shkojmë i hap në lucky blockat shpe. Hajde me shku me lanë edhe qëta. Nuk e di edhe sa ka një dy janë. Hajde, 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 hajde. Nalt ka edhe një. U shpe na ka ra një 8.5 milion për sekund shpe. E marrë me qëta. A, e hupi bazën së ne morëm shpe. Hajde mi jap. Hajde që këtë blood rotin për hap ma shpe. Hajde, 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 hajde. Çfarë ka me na ra? Shpe, 8 milion për sekund, Burrito Bandito. Blood Rot. Shumë i mirë, shpe, ha. Nuk është shumë, ama nuk është i keq. Hajde me qu nalt, mos me na e vjetë, shta. Hajde, hajde, hajde. E kena po të spotin, po e hek në shpe. Po të spoti besoj se ka shku poshtë. Po. S'është me u duft shumë ki. Hajde mi japë edhe qëta tjerë që i kena qëtu. Hajde. Hajde, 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 hajde. Ja, shpe. Dopt, shpe, dopt. Hajde mi shit. Sa është të bosh spawn gjatë të mirë shpe. Pishejs me krajt shpe se kajt brainrot golda. S'pa bojnë shpe. Ka bo spawn me se të mirë. Shpe ka bo spawn prap Sammy bazën. Ta shohmi çfarë ka këto. U admin lucky block. Cyber shpe. Hajde me shku me qu të baza edhe masa na i hap në shpe. Hajde. Nalta ka nice. S'pas ka t'i marrë mi bërëm qëta poshtë, edhe masa nëse kena vakt, i marrë mi edhe ato nalt. Hajde, hajde, hajde. Hajde mi marrë, hajde. Edhe një këtu poshtë. Edhe masa në i hypim atje nalt shpe. Çfarë është shpe? S'pas ka asnjë të fort. Hajde inshallah na bjen nëse prej këtive Taco Block sa ve shpe. Këna pat fat shpe pak nuk kena pat shumë fat. A këta marrë një Blood Rot. Së di çfarë ka Los Tacos, nuk e di çfarë e patemi. Burrito Bandito Blood Rot e kena marrë shpe. Shpe nuk është i keq, i mirë është aj. A ka në se qëta. Qëta po e marrë me shpe. Taco Blockin. O mina me marrë ala, jo. Hajde mi hap, ta hap me qëta Cyber Lucky Block. Hajde. Ja, 2.4 milion prap shpe. Para me në brainrot got 2.4 milion në kara. Vetëm sa është me Cyber shpe, kjo nuk e di çfarë mi tesh një jo. Po pishejs me shpe se s'janë të më duft. Ja. S'po kena fat shpe. Hajde me shit edhe qëta. Hajde me mbyll bazën edhe me prit shpe. Hajde shpe ka ba për herë të fundit bazën spawn Sammy. Mos ka ba spawn najse shpe nuk e di. O, ka një anë. Prit me marrë. Mos po më vjetë shpe. Hajde me lanë qëto të baza. A më në me vjetë. Hajde, hajde, hajde. Me i të baza. A, dole. Hajde me shku me marrë në. Hajde, hajde mi marrë. Hajde, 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 hajde. Hajde, shpe, hajde, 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 hajde. Hajde me i nalt mi marrë. Ta marrë qëta se ma e fort është. Nalta ka nëjse. S'pas ka shpe. Ca, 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 ca. Ajde, ajde, me marrë dhe që ato tjerë shpe. Me i nalë se këtu, a, na bani këtu të baza, ajde me i hap. Ajde, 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 ajde. Kur gjë e fort shpe. Shqipe, unë besoj se me qëka që du me përfundu, nëse doni më shumë video me këtë lojë, mos harroni me ba like, subscribe, të lini një koment shpe. Me qëka që përfundu update, admin abuse shpe. Ne kena marrë dy brainrotat ma të fort shpe. Tash nuk e di shpe. Shpe, kena marrë një pot hotspot këtu. Edhe një burrito bandito 8 milion. Edhe një bicikletera 40 milion shpe kena marrë. Me trade shpe kena marrë. Kështu që rebirth sën mujna me ba shpe se jum në këto nalë që i kena këto të fortit. Besoj se nëse e doni videon e ardhshme me ba rebirthin shpe, shkruani në koment, kështu që shihemi në video të radhës, ju rujt Zoti, bye bye.